BMW-n e duin krejt. Edhe pse ka njerëz ta audit Mercedes, po BMW-n e duin krejt. Përse unë i du krejt, po BMW është BMW. Kjo afërsisht nga 2010 me bo për shumë 2022 o me G63 është fjalla, kushton 5000 euro. Ferro ka qenë një 3-4 herë mas po. Është mëra klimë, në më thonë, se kur gjenë 3-4 herë, është mëra klimë. Mas po e kena serin 3. Këto fillimisht ja kena bo disa aksesorë më shumë. Fillimisht kena fillu pi logos, është logo e zejës që është po shqitë të. Pas ta janë grillat double nga grillat që kanë qenë tjesha, kena ndruja, kena shëndru në double. Normalisht emi ka kështët edhe duket pak më mirë. Si dhe këtë pjesën fundore, ne që në front clip, ose është spoileri për Pyron. Gjë që qëtë shumë për ime ma bukur edhe pak ma eger, se edhe i kohi e bënves. Shkujme dhe mrapa të i shqyrën, po para se me shku mrapa i kena edhe këta Batmana quen. Është do me thonë stil i emit, është stil kamon i bënves. Edhe gjë që bënvene që shumë mirë. Edhe këto mrapa që është po shihet, është spoileri i bagajit. Edhe kjo është stil Batman i thujmë, përshkak se i ka thymit edhe është ma sportiv. Si edhe këto disa marmita, këto dhe me thonë janë vetëm dekoruse, që hynë vetëm vend kështët edhe normalisht janë zeza, gjë që ju ka përshtot në aksesu të tjirë. Po përpora, dikon, ato përpore ju kam bo rrëth 150-200, ka po ka 30, kë 50, këto ka 10-15 copa, afërsisht nja 250 euro. Oshë një vlirë mesatorë, më na me thonë, gjë që e qëtë shumë a bukur. Hajde të këshur me X-in këtëm. Edhe të X-i, njësoj, e kena montu front lipin, dhe me thonë. Oshë kjo pjesa fundore. Gjë që në SUV rrën shumë a bukur se San Sedona. Se SUV-t e kanë kitë pjesën shumë të hopne prej poshti. Edhe e musha të zbrastirën pak. Edhe mrapa të shumë tash. Gjithashtu edhe këti mrapa spoilerin e bagajit ja kena montu. Si dhe këto i kena ansoret, ose këta janë pregj ose shkoll. Që shpesheni këto, normalisht e këta vendosen shumë për dekorim, po dhe janë shumë dimes. Sidomos ta që kanë familje, SUV-t jënë pështim, se është malet për mbi fëmija normal, po. Edhe mbron ka pak edhe prej loqit, prej guve, dyrt i mbron që mos mo zhytë shumë. Po dhe këtë prafërsisht dikon 350 pregjt, 60 spoileri, ashtu edhe i përparmi është 100-150, Nja 500 euro dhe kjo, po ja ka vlejt. BMW-n e dojnë krejt. Edhe pse ka njerës ta audit Mercedes, po BMW-n e dojnë krejt. Përshë unë i du krejt, po BMW është BMW. Shumë ishtë është mërana me bono është ta pjesë të do prejt. Po, ta është kena mi po dhe kitë pjesë edhe lokalin ri që kena ndërtu, e kena hopë para një 3-4 muje. Lokalin push këtë që po maheret, ta është kena mi po dhe primrana kinë detajet. Qysh për shumë këto si Unimax, Merum, Nike, një po dhe videot me kreqa po një industrinë e modifikime në motorav. Kjo është body kit e qujna, ose është mune me thonë trupi komplet konvertimit që bëhet i G-klasës, për shumë është G-klasa 2010. Na kena mundësi dhe me thonë me këto këtë pjesë të trupit, me shëndru dhe në 2022, edhe normal do këtë komplet shumë a bukur. Po, dhe me thonë jena shumë specializu në dekar mas shumëtin. Po kena dekar, kena autopjes, kena autoaksesor, këtu po mënimi po edhe farat i qujmë ose dritat e përparme, kena drita në bas, i pot aksesor e modifikime që i kena bërë meheret, timona, tash kena mi po disa pjes, disa aksesor. Kjo afërsisht nga 2010 me bo për shumë 2022 o me G63 është fjalla, kushton 5000 euro. Totali me montim, me ngjyrë, me krejt, dhe më thonë komplet konvertim. Me këtë punën kështë, dhe në finalizim. Po, këto shumice drita ose forat që i kina janë upgrade. Për shambull, zakonisht veturat kër përdohen, gjdo seri përdohet prej 7-8 vite. Po vitet e para zakonisht përdohen modele ma bazike. Edhe vitet e fundit, për shambull 3 vjet e fundit qasoj seris, përdohet e qujnë modelin facelift, gjë që kanë upgrade-an fora, në body kit, për që ata ta shterin e por, dujnë me bo si facelift. Edhe këtu për shumë janë disa fore që nga dritat e thjeshta, mundet mësë mi pos këse në nëheq, ose nuk i ko laser, kjo është gjenerat e reje BMW-jav që janë edhe me laser, edhe kur është gjenerat e apore që soj seris, normal që dëmë janë gjitë me bo pak ma të mirë, se edhe duken ma të bukura, po të kanë dreqë ma shumë, janë gjenerat me re, tu më shumë BMW-s, këturën Esit, Audive, Trinjërverit, ma shumë janë specializu në kire Gjermani. Audi, Favej, Mercedes e BMW. Në Unimax dhe praj edhe përnaj që 3 vite.
normalisht në marketing jam mirë shumë më motin. Edhe më ka ofruar këtu një vend i punës, gjë që më ka pëlqyer dhe industria pasaj që u kanë Kirov. Unë fushën veç që un post marketing. Edhe gjithmonë kam njoft contentin, edhe u kam content që më ka pëlqyer se ka post bëj me Kirov. Edhe fillimisht e kam pa hapësirën shumë të madhe që ka potencial shumë video. Se sot njerëzit ju është njerëzit po kit buta mund ta më thonë vunj për content. Kështu që kontenti kjera është në sen që është jashtëzakonisht i pëlqyeshëm këtë botë një ushë Kosovë. Kështu që në Kosovë ka posë shumë mungesë, edhe s'ka posë të ushë heshtë në ashtë një fatë janë s'ka posë, ose mëna me thonë në Shqiptari s'ka posë, edhe ka linda ideja që hej, pëse mësë mjallë të regu në njerëzit që kina boqët. Adin, është sen interesant, është sen shumë real, është sen i mirë, kanë qef njerëz me po, nuk është kur gjë diçka. Po më në me thonë ashtë shumë shlirë. Edhe normalisht kena fillu që ka pak me modifikime. Po një më konaj që do më thonë e këmë prezentu prej fillimit. Edhe kështë kena vazhdu. Në fillim këmë bo tash jo shumë. Po më janë gjitë dorën, janë gjesë kërë. Si do më zverës. Po normal ma shumë marketing. Se kena punëtor teknika që për shumë në dhe s'kam kota një më mirë me ato. Se kam edhe shërbime tjera operacionale që i krymë firmë, kështë që nuk mëna me bloku vetë në ato si punëtor të një, se këna punëtor që i që i krymë po. Ferro ka qenë një 3-4 herë mas pakti, është mëra klimë në me thonë, se kur gjenë 3-4 herë është mëra klimë. I këgjashin kërë pak pasja, këna bo yjet, zakonisht artista kanë qefë ma luxury me bosanë e diqka, zakonisht të yjet i bojnë, edhe shumë i zesë ato ja këna bo, yjet ja patëm bo herë në porë, ja patëm gjithë dhe spoilera, do led ambienta, pasta edhe në veturën e dytë ashtë njajtë, ja kena gjithë do aksesor të jashtëm, do grilla, yjet ja kena bo që ashtë njajtë, led ambientat, zakonisht ta VIP që janë kanë qefë sa në luxury me bo, se kiret veçikant mira, që që mrena ashtojnë në i led ambient, ose yjet, po duken ma nice, pak ma rage kanë qefë edhe. Robertin nëse më kujtohet, e ka pos S-Class, edhe ja pa të montu difuzerin. Difuzerin është kjo pjesa fundore pashme me stil të spuav që e dekoran pak nga mrapa. Ato ja keme borë Robertit. Unë e kumë potencu dhe në videot mija gjithë, që si hajgore pak. Musë Miljani kire të thjesht ase dikur këm janisë dhe mja u mja thyjë ose mja shku mja unë gjitë vetën e. Falinderit shumë. Kërgjë, falinderit e ju është.